Prokuroria e posaçme ka marrë në pyetje drejtorin e teatrit kombëtar Hervin Çulli në kuadër të hetimeve për shëmbjen e godinës e institucionit nga Bashkia e Tiranës, më tepër se 2 vite më parë. Gjatë 3 orëve të qëndrimit në SPAK, Çulli mendohej se është pyetur për rrethanat e shëmbjes së teatrit kombëtar gjatë natës në orët e para të 17 maj 2020. Hetimet për këtë çështje e kanë nisur në prokurinë e posaçme pas kallëzimeve të shumta të bëra nga Alianca për Teatrin. Ata kanë denoncuar një sër zyrtarësh të lartë që morën vendimin për shëmbjen e tij mes tyre dhe kryeministrin Edi Rama, si dhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Gjithashtu Alianca ka kallëzuar penalisht edhe efektivët që morën pjesë në shëmbjen e teatrit, si dhe ish kreun e policisë Ardi Veliu. Rreth orës 04:30 në 17 maj 2020, 10 forca policie rrethuan godinën e zbrazën për ta lënë më pas vendin fandromave të Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit, që nisën rrafshimin e të dyja godinave, atij eksperimental dhe kombëtar, ligjërisht një kompleks. Grupi artistëve të teatrit kombëtar së bashku me disa politikanë shoqëruan për disa orë në komisariat, por më pas u liruan, ndërkohë që SPAK, pasi ka kryer verifikimin e dokumentacionit, ka nisur tashmë marrë në pyetje të personave që kanë dieni për rrethanat e hetimit, një prej të cilëve dhe drejtori Hervin Çulli.